Pa se dreti to në mirë se atë në video, jom këtu me Hamze. Pa këtuar në. Ulit, Hamza, qërë i mustesit, jena pëthy me TikTok reagime, këtu kanë me pon videoja. Linkin e kini në description, qëkon i boni, qka? Follow. Kënd? Qanjelin e... Qanjelin e kujna? Zdim që shëko qanjelin e Hamze sërni, na? Follow qanjelin e Hamze. Po që ashtu? Follow qanjelin e Hamze se e ka qanjelin që pojim live stream gjdo dit, vloja mu lodh, po shku në shpy me flajt, nuk ka mujt me arme bo reagime, që që në Hamze në arme bo reagime. I kena do njerëzit që më kanë shti me kesh me TikToka edhe mas pari, po du me gjithë diqka, mos këqyrë shtu njerë, kur të thonë mune me këqyrë se këtu ka gjithë shka, mund është ka gjithë shka. Kur e lëshoni u TikTokin, ndojnë me ditë se mund është aty me prej, mos po të pagisht i kështu e kështu. Që kjo grosha ja, ja kalu me i të Jacksonit. Qa e Livizje? A ta provoj mune ti? Hajde. Bërë është të shto. Po duesh mu këthyja, se po aqo këthyja. Gjë e kome më parë. Hajta. Kështu. Mirë, zdi një me këtë që, zdi ma snatë me për cilë qëta. Kjo është gafi nëmër 2, prej. O, mami! O, da, da, da! Ku, prej ta, prej. O, mami! Prej, që i qakom tjetër. Këta duhet me qitë kungjin, kështu drunin e mingull këta në kungj. E ka dhe i? Qu ti ta? Jo, mëri. Po, po, një, dy, ti. Edhe më shumë. Ajde, ta shti. Ajde. Qu, qu ti një unë një, ato nune i pari. Qëka? Me këtë si kur kjo? Qe? Po në gati? Pret. Kullu. Që janë fredi? Jënë të e pri? A të mërë mohë kryës se që... A së ka kryët kjo kështu a? I kërë... Kërë e ka qitë buke nej? Ndërbarë. Qa ka bërë mërë këtë supermeni shqiptarë? Gjema unë e këm pa që ta që të supermerin shqiptar e këm pa një video, jo një video, po një live stream e atë Roza Lati ndoket edhe shumë inteligent kur ka full që këtë gjalli, mu doke. Ku ku e këm pa që ta? Qa? Që njështë? Këmë në një... No one cares who I was till I put on the mask, Bane. It's called Bane, it's called the mask.
Dje ma unë kur jam him fillim TikTok ton kanë kthyç tash sti shumica s'po pse. Ha. E kanë zonë me frere. Mere Altin, Altin kry, ose bam, ose shti një kryt ku, bazen, kope. Para me ndot, je dika, je dol me punu e ki bazenin shpik fresh edhe femna jote me një tip që po ta postron bazenin në aty më randa. Qa kështë bote? I kështë bosh është një këtina? Nesër kome të qëtë une. Mytë e vetin e nëzë. E që një e për dekinë. Tungë shit, dresnit, tungë shit.
O my dick like o zot jam, së ka dit jeri që oj, o, ti pas ka i dick i në kry. Ku... Ku... Ema, për përfundojmë na qëtë video me qikaq. Shpesë që ka pëlqy. Edhe... Ne sërshie me një video në... Radhës. Radhës. Dale. Dale se ma ki një cash. Dale.